Studio me kryeredaktorin e gazetës shqiptare El Murati, mirëserdet. Përshëndetje, kënaqësi. E nisim të bisedë me fjalimin e zotit Rama, kryeministrit vendit, pikërisht ditën e djeshme në asamblenë e Këshillit të Evropës, u duk një fjalim i gjatë, i cili pati pastaj edhe shumë diskutime nga mbrapa nga eurodeputetët e ndryshëm, ajo e Serbisë, ajo e Greqisë. Pikë së pari, si e pat ju këtë fjalim të zotit Rama? Foli për raportin e Dick Martit, për atë që është folur shumë kohë edhe për të cilët sot po vuan dënimin a Hashim Thaçi. Shiko, Rama foli kryesisht për çështjen e Kosovës, po themi, dhe në këtë kuptim, fakti që një politikan i Shqipërisë flet për çështjen e Kosovës, si çështja e Kosovës dhe çështja kombëtare, patjetër që është për tu përshëndetur. Ai ishte një fjalim patjetër i gjatë, siç e vutë reju me drejt, një fjalim tipik për një politikan atipik siç është Edi Rama. Pra ne jemi mësuar që Edi Rama është një politikan kontrovers dhe ai e përdor formën në mënyrën e tij origjinale, duke shkaktuar shpeshherë edhe reagime brenda dhe jashtë vendit. Pra në këtë kuptim them që ishte një fjalim tipik për një politikan atipik si Edi Rama. Unë nuk bie dakord. Shiko, ai patjetër ishte një fjalim i mirë menduar, nuk kishte diçka improvisuar, për sa kohë kishim një fjalim të shkruar, ai nuk kishte në bënim pra me një improvisim, por me një mision, po themi, me një qëllim që Rama i vuri vetes dhe për të shkuar në Strasburg dhe për të dhënë atë, për të mbajtur atë fjalim show, do të them. Patjetër që këtu ka dy elemente. Para është përmbajtja e fjalimit dhe dyta është forma me cilën ai u transmetua tek partnerët europian. Unë nuk bie dakord që ai ishte një fjalim i jashtëzakonshëm. Pse e them këtë? Ne kemi dy qëndrime. Mbas fjalimit të Edi Ramës në Këshillin e Evropës, ne kemi qëndrimin, po themi, të mazhorancës dhe të vetë Ramës që e quan një fjalim të jashtëzakonshëm, një fjalim historik. Kemi parë që përfaqësues të mazhorancës sot atë e kanë quajtur një fjalim historik për shqiptarët, ndërkohë që nga ana tjetër kemi opozitën e cila e kanë nxjerrë në një farë mënyrë realitetin, duke quajtur një skandal të madh, një skandal të jashtëzakonshëm. Unë nuk bie dakord me asnjë prej këtyre dy cilësimeve, për mua ishte një fjalim deri diku normal, po themi nuk kishte diçka që nuk ka ndodhur më parë në ambientin e Këshillit të Evropës ose në raportet e kryeministrit Rama dhe të Shqipërisë me partnerët ndërkombëtar. Duhet të ndaj këtu dy komponente, dy elemente. Para ishte përmbajtja dhe e dyta thashë është forma. Për sa i përket përmbajtjes, fjalimi i Edi Ramës nuk ka asgjë për të sharë. Po të shohim me vëmendje, ai kryeministri atje foli për po themi pafajsinë e drejtuesve të UÇK-s dhe për vërtetësinë dhe drejtësinë e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës. Foli patjetër për mos ekzistencën, po themi, të ashtu quajtur shtëpisë verdh. Foli për mbajtjen pa të drejtë në burg të Hashim Thaçit dhe drejtuesve tjerë të UÇK-s dhe patjetër foli ose kërkoi në mënyrë të përsëritur njohjen e pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë. Pra, për sa i përket përmbajtjes, ne nuk mund të themi që kemi të bëjmë me një fjalim skandaloz, sepse ai në fund fundit ishte një fjalim i cili qëndron në linjë me politikën e jashtme dhe diplomacinë shqiptare. Dhe patjetër edhe me disa të vërteta dhe me, po themi, me një narrativ të përsëritur të vetë kryeministit Rama, por edhe politikanëve të tjerë. Për sa i përket formës, sigurisht tu kam rezerva, sepse patjetër që Shqipëria është një vend sovran, por nuk mund të shkojë, po themi, në mes të Këshillit të Evropës, në mes të një organizmi i cili ka bërë kërkesë vullnetare për të marrë pjesë dhe tu bëj leksione, po themi, ose të vënë në pikpyetje integritetin moral të Këshillit të Evropës. Është pra, të shkosh në shtëpinë e tjetrit edhe të bësh ligjin? E quajtur kështu është parë. Patjetër, shiko, Edi Rama patjetër mund të bëjë krejt narrativën e tij, lëgjërimin e tij publik, politik dhe diplomatik për çështjet që ai mendon të drejta. Por sigurisht nuk mund të shkosh thash në Këshillin e Evropës, qoftë edhe në organizma të tjerë ndërkombëtar, dhe t'u japësh leksione atyre morali dhe integriteti. Dhe besoj që ajo çfarë ka shqetësuar më shumë partnerët europian, ka qenë forma me cilën Rama është e ka shoqëruar pra shpërfaqjen e këtij fjalimi sesa përmbajtja. Pra thash aty disa pika kryesore të këtij fjalimi Rama i ka përmendur edhe në të kaluarën dhe nuk ka asgjë të zakonshme. Fjala vjen që Rama kërkon njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia ose mjaft po themi nga pika të tjera të cilën ne i përmendëm. Por mënyra me cilën Edi Rama shkoi aty dhe ngriti vuri në pikpyetje integritetin moral të Këshillit të Evropës, kjo ishte për mua një gest pa takt dhe jo diplomatik. Por siç e përsërita, kastile për të rënë në sy dhe për të rishur vëmendjen e të gjithëve. Patjetër, unë e thash në fillim, për sa kohë thashë Rama është një politikan dhe ne të gjithë e dimë që një Rama është një politikan atipik, pra nuk është një politikan, po themi,
i zakonshëm, mënyra e tij të bërit gjërave politik brendshme, por edhe diplomaci është një mënyrë atipike. Ne mbaj mend unë në studentuaj e kam përsëritur herën e fundit që isha që kryeministri Edi Rama duhet të ketë kujdes sepse ai nuk përfaqëson veten e tij. Nuk përfaqëson vetëm Partinë Socialiste, ai përfaqëson një komb, përfaqëson një shtet që është shteti i Shqipërisë. Prandaj këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me marrëdhëniet personale të kryeministrit të Shqipërisë me Këshillin e Evropës ose me vende të tjera të caktuara, por kemi të bëjmë me marrëdhëniet e Shqipërisë. Në këtë kuptim, kryeministri i Shqipërisë, cili do qoftë ai, duhet të ketë kujdes dhe duhet të jetë i rezervuar, të mos bëj, po themi, një retorik akuzuese kundër partnerve ndërkombëtar, si Rama, po themi, e ka bërë rëndom gjatë muajve të fundit. Në herën e fundit që ishin në studio, unë përmenda rastin e Bullgarisë, i cili Rama nuk i përgjigj fare ftesës për të bërë një vizitë zyrtare atje, jo thjesht nuk shkoi, por nuk i përgjigj fare ftesës zyrtare, ose rasti i Felaven, një incidenti që ndodhi që në praninë të disa kryeministrave në të Europës, se quajti Maqedoninë e Veriut, Bulgaria Future Western Bulgaria, pra Bulgaria arshme perëndimore, gjë që shkaktoi mjaft probleme në Bullgari, jo vetëm në Maqedoni, jo vetëm kryeministrit Kovacevski atje, por edhe faktorit shqiptar. Pra në këtë kuptim, për sa i përket shpërfaqjes së ideve të tij, Rama do të jetë patjetër më i rezervuar, ai nuk mund të flasë në sallën e Këshillit të Europës, sikur po flet në mbledhjen e qeverisë ose sikur po flet në një mbledhje të kabinetit. Pavarësisht po themi autoritetit të tij, duhet të ketë një diferencim, duhet të ketë një diferencim në mënyrën se si flet dhe nuk mund t'i thash, nuk mund t'i japësh ti leksione demokracie ose morali partnerëve ndërkombëtar, pavarësisht se ti partnerëve europian, pavarësisht se ti mund mos jesh në njëri mendim me ta. Pra ka mënyra e mënyra për të thënë atë që ti e mendon dhe për ta mbyllur, po them që Rama, ajo që tha Rama ishte e drejtë, por forma me cilën e tha, ishte formë e gabuar. Pra mënyra se si është thënë në mënyrën e gabuar. I njëjti qëndrim duket se vjoi edhe jashtë, kur kryeministri dha deklaratën e tij për mediat, për gazetarët shqiptarë të cilët ishin atje dhe kanë ndjekur nga afër të gjithë veprimtarinë dhe aktivitetin e tij, teksa theksoi se janë disa eurodeputet që as nuk i njoh fare. I referohem këtu eurodeputetes serbe, asaj greke, ku normalisht pati dhe një lloj debati për së largu mes tyre replika me njëri tjetrin, si pati ju këto? Shiko, sigurisht që unë e quajtë Ramën politikan atipik, ai nuk është politikani ose kryetari i shtetit i vetëm në botë që është atipik. Pra ne e dimë që fjala vjen presidenti amerikan Donald Trump ka qenë një politikan atipik. Ai i thoshte gjërat në mënyrë të drejtë për drejtë. Por është tjetër gjë kur je kreu i shtetit një vendi të madh, i cili mund t'ja lejoj vetes t'i ngrej gishtin para fytyrës Merkelit dhe Macronit, si që bënd të Donald Trump, është tjetër gjë, kur t'i e një vënd që në çdo raport të faktorit ndërkombëtar, t'i e në vëndet e fundit. Pra, ti nuk je fjalave një kryeministër një vendit fuqishëm dhe ose fjalave në një nivel të lartë demokracie, dhe ti mund t'i tregosh partnerëve amerikan ose europian të japësh patjetër sepse përfaqëson një vend. Pra, në një far kuptimi, politikani Edi Rama mund të jetë formalisht në rregull me atë që thot, pra nuk e kritikoj, po themi, thelbin e akuzave të tij, por ai duhet të ketë kujdes mënyrën se si flet, edhe ajo që ju përmendët nuk është etike, pra nuk është normale që ai t'i quaj disa eurodeputet cilë nuk i njeh. Pra nëse Edi Rama ose kushdo qoftë politikan i Shqipërisë nuk i njeh eurodeputetët, ky nuk është faji i eurodeputetëve, por është sigurisht faji i politikanit që përfaqëson një vend caktuar në rastin konkret Shqipëria. Pra ne nuk kemi luksin që të bëjmë armiq. Sigurisht që edhe nga ana e përfaqësuesve të Këshillit të Evropës aty pati po themi njerëz që kanë tejkaluar drejt në tyre për t'i drejtuar pyetje kryeministit të një vendi sovran. Fjalëve ishte një përfaqësuese e Greqisë me emër Kasimati, e cila i kërkoi llogari kryeministit ton për marrëdhëniet e Shqipërisë me Greqinë. Me Turqinë, më falni. Shqipëria është një vend sovran. Dhe Shqipëria në programin e saj qeveritar, të drejtuar nga Edi Rama, ka vend partner strategjik përveç Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka Greqinë, Italinë dhe Turqinë. Pra sigurisht që nuk mund të jetë një përfaqësuese e Asamblesë së Këshillit të Evropës, nuk ka asnjë drejtë që t'i kërkoj, po themi, të drejtë llogari kryeministit të një vendi sovran, qoftë edhe të varfër si Shqipëria, që pse mban marrëdhënie bilaterale me vende të caktuara, qoftë ky edhe Turqia. Por prapë përsëris Edi Rama, patjetër që për sa kohë është në koltukun e kryeministit të Shqipërisë, duhet të jetë më i rezervuar, sepse marrëdhënia nuk bëhet fjalë për marrëdhënie personale, bëhet fjalë për marrëdhënie që mund të kenë pasoja në relatat e Shqipërisë me organizmat ndërkombëtarë. Ne jemi një vend antar i NATO-s pa diskutim, por ne jemi një vend antar kandidat që kemi hapur negociatat me Bashkimin Evropian. Pra në një farë mënyrë, neve na intereson ne që të mbajmë marrëdhënie të mira me secilat
prej vendeve antare të Këshillit të Evropës dhe të Bashkimit Evropian. Ok, ndalim pak në Kosovë, sepse pati sigurisht reagime nga Kosova, e cila disa prej deputetve, profesuesve të Kosovës e quajtë një fjalim që e ka dëmtuar këtë vend. Pati një reagim dhe një deklaratë të Albin Kurtit, kryeministrit të Kosovës, i cili u dukse, ai tha nuk e kam ndjekur fjalimin, po u duk sikur duhet ta nashkalohej kjo gjë ndoshta edhe për të shmangur konfliktet që mund sillte nga mbrapa dhe e ka dëmtuar Kosovën i gjithë ky fjalim i gjatë i kryeministrit. Shiko, unë kam thënë dhe më herët, ne tentojmë të jemi një popull ekstremesh dhe në përgjithësi për çështje të caktuara mban qëndrime ekstreme, ose të mira, ose të këqija, ose pozitive, ose negative. Por ja që jeta reale dhe politika dhe diplomacia nuk funksionon kështu. Pra nuk janë gjërat bardhëzi. Unë nuk mendoj që Edi Rama në Strasburg ishte një hero. Ashtu si shtentojnë ta shesin sot përfaqësuesit e majorancës duke folur për një fjalim historik, nuk ishte asgjë historike në atë fjalim, sepse ju asigurojnë që pas dy ditësh ky fjalim do harrohet, pra nuk do ngelet në analet e diplomacisë së Strasburgut dhe sigurisht as të qeverisjes së Edi Ramës, por nga ana tjetër nuk bie dakord as me ata, të cilët e kritikojnë ose e akuzojnë që qëndrimi i tij, jo, që qëndrimi i tij ka dëmtuar Kosovën. Jo, unë nuk besoj që me qëndrimin në Parlamentin Evropian, më falni, në Këshillin e Evropës, Rama ka dëmtuar Kosovën. E përsëris, ai aty kërkoi rivendosjen e një të drejte, kërkoi njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia, e cila është një patjetër një detyrë që vjen, që buron nga po themi nga ndërgjegja kombëtare, jo vetëm e Ramës, po e çdo kujt, pra është detyrë, po themi, e çdo politikani i lartë shqiptar që të kërkojë njohjen e Kosovës nga Serbia dhe antarësimin e saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pra, përsëris, nuk besoj që ka diçka për të kritikuar thelbi i fjalimit Ramës dhe nuk besoj që Rama në fjalimin e tij ka dëmtuar Kosovën. Por sigurisht mënyrën në cilën ai thotë, ka dëmtuar patjetër vetën e tij, por mbi të gjitha ka dëmtuar kryeministrin e Shqipërisë si institucion dhe qeverinë e Shqipërisë si vend sovran dhe si vend antar me të drejta në Këshillin e Evropës. Për sa i përket politikanëve të Kosovës, si kam parë në vëmendje, edhe ata patën një qëndrim, po themi, polarizues. Kryeministri Kurti tentoi ta ignorojë, duke thënë që nuk e kanë dëgjuar, ndërkohë që politikanët e opozitës, po themi Bexhet Pacolli, Isa Mustafa, Daud Haradina, të gjithë këta e përshëndetën fjalimin e Ramës me tone, po themi, himnizuese. Unë besoj që, thash e përsëris, nuk besoj që ka diçka të jashtëzakonshme në fjalimin e Edi Ramës, qoftë për mirë ose për keq. Sigurisht që ky ishte një fjalim që nuk ndodh për ditë, pra mënyra se si Rama ju drejtua partnerëve në kombëtar nuk është gjë që ndodh çdo ditë, dhe sigurisht fjalime të tilla nuk janë parë çdo ditë në asamblen e Këshillit të Evropës në Strasburg, por nga ana tjetër unë besoj që në kronologjinë e historisë së marrëdhënieve midis Shqipërisë ose faktorëve shqiptar me Këshillin e Evropës, nuk besoj që ky fjalim do të ndryshojë diçka në mënyrë thelbësore. Dhe e fundit pyetje në lidhje me asamblen, do sjell ky reagime në Serbi, flasim në Serbi pa përfshirë eurodeputetën greke. Do të sjell, do të trazoj ujrat? Unë nuk besoj, unë i ndoqja dje për shkak të punës dhe profesionit, i ndoqja mediat serbe, sigurisht fjalimi Ramës nuk ishte fare i përfaqësuar ose i paraqitur. Po, unë besoj që e kanë shpërfillur. Vetë Këshilli i Evropës do të jemi të qartë dhe patjetër që ju e dini, nuk ka rëndësinë që mund të ketë Komisioni Evropian, Bashkimi Evropian ose organizma të tjerë, qoftë rajonal, qoftë po themi qoftë më tepër, europian ose global. Por nga ana tjetër, unë besoj që ne duhet të jemi fare pak ose as pak të interesuar se si mund të paraqitet, si mund të pritet, po themi, në ambientet e politikës serbe, fjalimi i kryeministrit ton. Madje unë them që ne jemi më shumë të interesuar se ç'duhet, sepse sigurisht fjalimet e Vučićit për çështjet e caktuara nuk paraqiten, po themi, ose me të njëjtë vëmendje në Shqipëri, dhe besoj që kjo është dhe mënyra e drejtë me cilën duhet ndodhur. Pra, në fund fundit, këtu kemi të bëjmë me marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Këshillit të Evropës, pra Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Rama nuk tha asgjë të re që mund të zgjojë, po themi, reagimin e serbëve, kërkojnë në mënyrë të përsëritur, kërkojnë njohjen e shtetit pavarur të Kosovës nga Serbia dhe quajti të drejtë luftën shërimtare të ushtrisë shërimtare të Kosovës të drejtuar nga Thaçi. Pa diskutim që Rama, si një politikan tashmë i sprovuar dhe i vjetër, synon më shumë të fitojë pikë në politikën e brendshme se sa në politikën e jashtme, pra do të kuptojmë që ai ishte një më shumë një fjalim i drejtuar politikës
shqiptare ose hapësirës mbarkontare shqiptare. Do të bëri për të mbytur kreditet ndaj vetes së tij apo realisht se ndjente ta bënte këtë ndaj Kosovës. Shikoj, çdo kryeministri i Shqipërisë në 30 vjetë e fundit ka tentuar ta luaj kartën rajonale në dobi të vetes së tij dhe në këtë kuptim Edi Rama nuk po bën asgjë të re. Pra ai përpiqet njësoj si Vučići, pra përpiqet të dalë një faktor rajonal i rëndësishëm për stabilitetin ose destabilitetin e këtij rajoni. Pra e kam thënë edhe herë tjetër, me qëndrimin e tij Edi Rama, njëkohësisht si Vučići, nuk është se këta kanë një, po themi, një dashuri të shpërfaqur platonike të papritur mes tyre, është gjithçka është e kalkuluar. Pra këta dy individ, këta dy politikan tashmë të vjetër me eksperiencë Rama dhe Vučići, tentojnë në një farë mënyrë të luajnë me rëndësinë që ka stabiliteti rajonal dhe që ka faktorë shqiptarë dhe serb në rajon, për të marrë patjetër mbështetjen e faktorit ndërkombëtar dhe deri tani duhet të themi që ja kanë dalë sepse ne jemi dëshmitar që përmjaft zullume dhe gjëra të këqija që kanë ndodhur në këtë vend, partnerët ndërkombëtar kanë mbyllur dhe vazhdojnë të mbyllur syt, duke i lënë dorë të lirë, paktën nuk më intereson se ç'ndodh në Serbi, po të paktën në Shqipëri, kjo është e dukshme. U zëdhëm pak se te konfirmimit të kryeministrit dje në Asamblenë e Këshillit të Evropës, sepse sigurisht ngjalli interes, po shkurtimisht sepse nuk kemi shumë kohë në dispozicion, flasim pak për opozitën, shumë janë trazuar ujrat. Duket sikur ka ardhur ai momenti që do të ketë në një bashkim mes palëve, mes grupit të zotit Berisha edhe grupit tjetër. Si keni parë, ka një dritë jeshile në fund të tunelit? Një problem të opozita, unë nuk shof trazimin e ujrave, për kundrazi shof mungesën e trazimit të ujrave. Unë mendoj që opozita ende është në fazën e zgjimit nga gjumi dhe të kuptim, dhe të po themi të vetë kuptimit realitetit në cilin ndodhen. Besoj që përsa i përket zgjedhjeve të ardhshme të pushtetit vendor, besoj që opozita, siç e kam thënë më herët, është e dënuar që të dalë me kandidat të përbashkët dhe nuk besoj që do të ketë pengesa në këtë pikë. Tashmë ne e dim që dy grupimet kryesore brenda Partisë Demokratike kanë nisur negociatat formale për dalje me një kandidat të përbashkët. Janë këto një show quaj... apo realisht? Jo, unë besoj që ka një vullnet, besoj që pak deri tani, po besoj që ka një vullnet pozitiv për ta dalë me kandidat të përbashkët. Patjetër që sfondi në cilin zhvillohen këto negociata nuk është i lehtë, edhe shkak të asaj që ndodhi, ne po flasim këtu jemi në tetor, ndërkohë që në 8 janar aty u bë pothuajse luftë civile, në godinën në oborrin e Partisë Demokratike. Pra sfondi në cilin zhvillohen këto negociata nuk është i lehtë, po unë besoj që të dy palët brenda Partisë Demokratike do të kenë pjekurinë e duhur për të kuptuar që nuk ka asnjë rrugë tjetër për të qenë kompetitiv me kandidatet e Partisë Socialiste, përveç se për të qenë i bashkuar. Patjetër që në një dorë në këtë pikë edhe Partia e Lirisë, me fjalën e dieshme të zotit Meta, sekretari i Partisë Lirisë, ai tha që për sa i përket kandidatëve kryesor, pra për kryetar bashkie, kjo përgjegjësi takon një lideri dhe një parti tjetër. Pra në një farë mënyrë Partia e Lirisë është e tërhequr, Meta tha që ne do të synojmë të garojmë ose të fitojmë në këshillat bashkiak. Pra në një farë mënyrë Meta ka bërë një hap pas dhe ka lënë për Partinë Demokratike për të nxjerrë kandidat për bashkët. Kështu që unë besoj që në zgjedhjet e ardhshme të pushtetit vendor, gjithmonë nëse nuk ka surpriza, opozita do të dalë me kandidat për bashkët dhe do të jetë bashkuar. E di pse të pyeta në lidhje me a është i vërtet ky lloj diskutimi ose mund të jetë një bashkim i mundshëm të ardhme, sepse pam zotin Bardhi, i cili në deklaratën e tij që pati me gazetarët, tha se ne nuk pranojmë kushte, dhe ndërkohë që nuk vendosim kushte. Nëse nuk vendosen kushte dhe nuk pranohen kushte, nuk ka një diskutim. Mirë, shiko, sofizma tilla ka bërë edhe Berisha, edhe Bardhi, edhe përfaqësues të tjerë. Shiko, kjo është deklaratë sofiste, pra nuk pranoj kushte dhe nuk vendos kushte. Të njëjtën gjë e ka thënë dhe Bardhi, e ka thënë Ali Beja, edhe Berisha, të gjithë përfaqësuesit kryesorë të Partisë Demokratike e kanë thënë këtë fjali. Përtej deklaratave dhe përtej, shiko, duhet të kupton diçka, çdo pal tenton valorizojë vetveten. Pra është bëhet fjalë për një negociatë dhe çdo pal tentoi të shfaqet më fort se ç'është. Por unë besoj që edhe zoti Bardhi dhe të gjithë emrat që përmenda do të kenë pjekurinë për të kuptuar që nëse opozita do të ketë një shans teorik, se praktik do ta ketë vështirë, por paktën teorik, për të qenë kompetitive dhe për të fituar një pjesë mirë të bashkive në zgjedhjet e ardhshme, është që të jetë e bashkuar. Nëse vazhdon të jetë e përçar, sigurisht që ky është një favor shumë i madh që do t'i bëhet mazhurancës dhe kryeministit Edi Rama. Është. Shumë faleminderit për bisedën në studio Erin Murati. Mersi, faleminderit. Mirë, kemi ardhur në fund të rubrikës Opinion. Vjoni të qëndroni me News 24, pas pak vjen Sport News.